Kush e din sa vjet i ka ky djali që se dojka iPhone-in i fiton 100 euro? Hajde vetëm bashkë. Nëse e din sa vjet i ka që ky shoku jam, i fiton 100 euro. Po, ne mundësi. 45, 43. Ja. Bo në plakti. Jo. 34. 34? Po. Jo. 27. 27? Jo. Ç'ky? Kë? 37. Jo. Kur ma thjesht. 31. Jo. 35. Pe lexon? S'pe lexon. Sa vjet i kite? Fal që po të bëj. 66? Bravo. 66, a? 66. Sa pas ka him penzion? Që tash të Mas i him penzion, që 50 euro po të dhojnë, ana. Zotë dash bërë qëtë. Po një penzion sa më të kanshëm. Faleminderit. A inshallah e përmirësojnë kushtet, se dina që Shumë faleminderit. penzionet janë të vogla. Ti se ditë, unë e dita dhe dhash pore. Kjo nuk ndodh në histori. Gëzuar. Unë e thash. A mi do ki kërika ashtu. Faleminderit shumë. Ka zonë në shtet tjetër marrë dhe çfarë po do në më dhon. Faleminderit shumë. Kjo unë do ki kërika. Duvaj.